Hakerat e Homeland Justice kanë akuzuar sërish Instat se kanë ndryshuar statistikat e Cens 2023, kjo për të fshehur Shqipërën në rënje të popullsisë në Shqipëri. Me një postim në rrjetin social Telegram, hakerët nuk e kanë kursyer ironinë për kryeministrin, të cilit i kërkojnë të mos e trajtojë Shqipërinë si një vend ku mblidhen emigrantët që rrezikojnë të jenë terroristë. Ndryshimi i të dhënave të regjistrimit të popullsisë nuk e zhbën të vërtetën. I dashur babi me këmbë të gjata, sa persona të listuar si të tjerë në census, do i përkasin ISIS-it dhe Mekut, të sjell nga zonja Georgia. Që një tan janë të mirë, për aq kosa nuk e shohin vendin ton si një vend ku depozitohen refugjatët e tyre terroristë. Të gjitha statistikat janë kundër jush. Ndërkohë më herët, drejtoresha e Instat Elza Dhuli këmbgulli që të dhënat e censit të popullsisë nuk janë prekur nga sulmi kibernetik i një javë më parë. Teksa raportonte në Komisionin e Ekonomisë, Dhuli theksoi se të dhënat e vitit 2023 nuk janë përpunuar brenda strukturës së Instat, por jashtë, detaj që nuk është bërë më parë i ditur nga institucioni. Është për të bërë me dije se të dhënat e censit janë të paprekura dhe pasi ato janë të depozituara në një strukturë tjetër jashtë Institutit të Statistikave. Në momentin e hapjes, databaza patjetër që kishte problematikat e veta, por sot databaza është bërë funksionale e plot për përdorim nga ana e përdoruesve. Dhuli pohoi se vetëm një javë para sulmit Instat ka bërë backup të dhëna dhe hakerët si pasaj nuk kanë mundur të prekin databazën, me gjitha të në webin zyrtar, duke se që nga nëntori i vitit 2023 të dhënat janë fshirë. Dhe për të gjithë të dhëna që Instituti Statistikave disponon, ne kemi patur sistem backupi deri një javë për para se të ndodhte sulmi, që do të thotë nuk kemi informacione të humbura nga sulmi ndodhur. Por, jemi në bashkëpunim me autoritetet shtetërore, me Akçeskun, me Akshin, për të rivënë në funksionim të gjithë infrastrukturën e Institutit Statistikave. Duke marrë parasysh se sërish komisionet zhvillohen online dhe pa praninë e opozitës, kanë munguar komentet nga ana e deputetëve të mazhorancës lidhur me sulmin. Megjithatë, deputeti demokrat Ervin Saliani ka publikuar të dhënat që ka marrë në rrugë zyrtare nga Instat, lidhur me koston e gjithë procesit të censit 2023. Kosto totale e parashikuar e censit të popullsisë dhe banesave ka qenë 16.9 milion euro. Aktualisht, Instat është në fazën e kodifikimit të klasifikimeve dhe pastrimit të duplikateve, deri në publikimin e rezultateve kryesore në muajin qershor 2024. Edhepse Instat këmbgul që të dhënat nuk janë cënuar nga hakerët, institucioni ka marrë masa për të shtyrë publikimin e rezultateve përfundimtare që ishte parashikuar për në qershor të këtij viti.